Punimet për shndrimin e portit të Durrësit në turistik pritet të fillonin gjatë këtyre muajve. I publikuar vetëm në video 3D nga kryeministri Edi Rama, projekti për katës është vlerësuar si pasbatueshëm, pasi do të sillte dëm zhvillimit të qytetit dhe më gjërë. Megjithatë, planifikimi për vënien në jetë të tij nuk e ka penguar autoritetin portuar Durrës të vijojë të zhvillojë dhe të shpallë tendera që për shkak të procedurës së zhvillimit dhe mënyrës së shpalljes së fituesit të klasifikohen si të dyshim. Konkretisht, ky institucion ka hapur një procedurë prokurimi pak javë më parë me objekt zbatimi projektit për zyrat modulare për agjencitë doganore. Në tender kanë marrë pjesë 3 kompani. Fituese është shpallur një firmë që ka ofruar 140 milion lekë të vjetër me TVSH, më shumë se të tjerë. Madje, krahasuar me fondin limit të tenderit, vlera e shpallur e firmës fituese është sa 85% e tij. Pas shpalljes së fituesit, pritet të vihet në zbatim projekti me objekt zyrat modulare për agjencitë doganore në autoritetin portuar Durrës me një kohëzgjatje të kontratës 6 mujore.